E kishte për turp të quheshe shqiptar, por ato që të rriti mos e haro. Nëna e tij u gjete dekompozuar në himar. Peshngricit Pirodhima i shkon mesazh i rënqethës, mbase e donte dhe një gotuj. Mëngjesin e sotëm u gjet në himar e dekompozuar nëna 74 vjeçare peshngricit të njohur shqiptar Pirodhima. Lajmin e ka konfirmuar dhe policia, e cila tha se kishte dyshime se 74 vjeçaria kishte ndruar jetë prej 3-4 ditësh. Ndryshe nga mesazhet formale të ngushëllimit, peshngricit Pirodhima i ka shkruar një mesazh goditës nga aktivisti Ilir Hoxholli, i cili kujton se ajo nën që e bëri kampion sot u gjet e vetme pa jetë nga komshinjt. Ja dhe postimi plot. Hej, kampion. Nëna, ajo që të rriti, vdiq, e gjetën komshinjt. Sot është dita fiks, një tetor, dita e të moshuarve. E kishe për tur të quheshe shqiptar kampion. Por nënën mos e haro, se të mbajti në bark 9 muaj, të dha qumësht, të bëri të fort kampion. Qumështi dhe sakrificat e saj, të bën ky që je sot. Dhe e di pse shkruajta për ty kampion, që të kujtojmë ne të tjerët, se nuk duhet i jemi në jetë kampion. Se jeta nuk është medalje, famë, dhe e të bësh moral, kur nënën tënde ke haruar, e gjetën komshinjt të dekompozuar, mbase sa ditë më parë ka vdekur. Mbase një goduj do të dëshironte në fund. Iku, shpëtoi ajo nën dhe shumë të tjera nga kampionët e televizioneve, nga medaljet, dekoratat, nga hipokritët që nënat e tyre i kanë nxjerr nga shtëpitë.